Zotëri, jemi me tëftuarin tjetër avokat Zaqë, Islami a ka mundësi të pasur si ka mundësi mas gjithë këtë operacione, me ki pas probleme shpecore? Po, kaluarat, haruarat. Sukses. Po, po, po. Kaluarat, haruarat. Falemdir. Si e shikon situatën sot? Qa të bënë përshtypje sot? Na duhet mendimi një intelektuali, që e shef edhe nga nga ligjore, po që e shef edhe si... Më kalun 30 vjetë tranzicion, mu nuk ashtë pak i gjatë këtë tranzicion 30 vjetë. Për mua më kaotike s'ka që ndonjë herë. Situata? Se sa sot, po. Po pse e shë kaotike situatën? E shë kaotike se... Se unë shë që popullin e shë të grupuar, grush bashkuar rreth partisë e shë popullin. Po. I ti popullin e... Thot një fjalë, një proverbe vjetër, atje ku janë të gjithë qorra mbretëron ai me një sy. Po. Faktikisht, faktikisht sot, qytetarë shqiptarë akoma janë, po thuaj, janë në gjendje gjumi, janë të droguar, nuk kuptojnë fare se ç'po u bëhet. Askush nga qytetarët shqiptarë nuk mirë të kërkojë llogari se ku shkojnë parat, ku shkojnë taksat e tyre. Nuk është bërë ndonjëherë asnjë lloj transparencë, çfarë si qeveri se si, ky nikoqir që kemi vënë në krye, cilado parti që të jetë. Se kryeministri është një nikoqir. Për Niko dhe Sugi për Niko. Jo, nuk e di, nuk e di. Pra, ku shkon, ku i qon, ku i qon, ku ven, se... Për kanë dalë ca nja 2 miliarde ca euro, dhe me thonë abuzimi, ka denoncu Këllësheja. Këllësheja i denoncon, por as kush nuk meret me ta. Jemi këtyre, zotri, që ta fillojnë qik nga fillojnë i sisë. Jemi këtyre në vitin 1925, në janar. Mos... Jemi fix në të situatë. Këtu i bjen që mas 7 vjeqë më përshkatur e gjysh tjetër, më më kanë vdet gjysh, që në 53-shin më kanë përshkatur. Jemi këtyr egzaktësisht në të situatë, në të gjëndje politike dhe frym politike, që njerëzit nuk kanë asë gjithë sigurët. Nuk kemi kokën sigurët, nuk din. Do dalim nga kjo studio, do vemi djallë në shpi, apo nuk do vemi. Kjo situatë edhe kjo situatë e tilë kaqë, amulli, ka që rëmuj, ka që e pasigur të i intereson ati të gjatit. Nërgjëtsis ti e ka fjerë. Nërgjëtsis ti, që ti qeverisi i qetë. Për fatin tonë të keqë, a i nuk ka një opozitë që meriton të. Dhe s'ka pasu në njërë opozitë. Janë të partë e mi dhe të tutë që lejuan partin e punës të shpronëson të qytetarë shqiptarë dhe të këthen të sklevër dhe emigrantë në vëndin e tyre. Kjo është e vërtetë? Ata të mitë të nëtunë me folë për të shkartunë, që të bëjmë qërë? Jo, pa folë, jo, ata duhet të rëmbe një armë të atërë, sepse me armë i arrestuan dhe... Kënë ngritja e parë antikomunistë në post-trib, kondo... është bërë dhe një tjetër një zhapoki këtë Tepelenës, cilë nuk fletë kërkush. Nuk fletë kërkush, pra. Sepse Tepelena ka akoma... është e kuqe, faktikisht, pjesa me madhe Tepelenës, e redhë Tepelenës. Thashemi këtyrë në 25-ën për arsye se aktualisht tani që flasim bashkë, ish konviktorit e Pelenës shok klasi që e kam pasur unë, në shok klasi paralel në Pelenë, sekretari pari Komitetë Partisë të Pelenës është kryetar Kupundi sot. Rokë shoku Gëmës Luqi! Pra... Lavdi partisë! Ku vem, qarë kërkon më ti dhe si e quan ti që mund të jetë situatë reale, normale dhe të mos jetë tranzicion, kur të gjithë komunistët dhe të gjithë nomenklaturën e partisë punës, të bëros politike dhe të komitetit qëndëror, dhe të komiteteve të partisë rrethëve, i kërë në administratën shtetërore, të gjithë këtyre 28 vjetëve që ne kemi menduar se që do bërë. E menduar se nuk se për e ndanë, po jo, e se gjatë gjithë, që do të thotë, me të dy krahët. Që do të thotë, kemi 73 vjetë që qeverisemi nga partia komuniste e punës, socialiste, demokratike e Kiprisë. Bravo, kemi 73 vjetë që qeverisemi nga partia punës. Pra, nisat e 25-a nuk e thashmë kotë, në... Në nëndorë të, në 17 nëndorë të 24, sa hynë në Tiranë partizanët, gje e parë që bënë, vajtën dërmë dërë atje ku ishi nacionalistët dhe intelektuale shqiptarë, i rëmbyen nga familjit e tyre natën në mesë natës dhe i kanë pushkatuar. Gje që sot njërës të flasim, por që the kanë folur të partë e mi, zotëri nuk ishte puna për të folur, atjere ishte puna për të vepruar. Ata që vepruan në shtypën shpejt,
ne nuk kemi unitet si popull. Kemi dhe një fatkeqësi tjetër që nuk e kanë popujt e tjerë rreth rrugënesh. Ne kemi tre fe zotrin. Kjo bën që të shfrytëzohet dhe të përdoret për keq në drejtim të përçarjes së njerëzve. Dhe kjo ka ndodhur gjatë gjithë kësaj periudhe, derisa arritën dhe në 67 që i eliminoi të gjithë. I bëri vetë të çuheshin vetë të prishin vetë të funksionojnë të objektet e kultit. I shkatroi Enver Hoxha dhe askush nuk u ndjej. Pra jemi një popull që nuk kemi kërkuar gjë. Ne ne vuajm shumë edhe këtë kemi sindromin e Stockholmit. Ne bijem dashuri po, me dhunusin me viktima me dhunusin. Po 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 e vuaj sindromi Stockholmit. Dhe ne shumë e vërtet. Këtë. Vim çik tek ajo që u krijua një opozit që në fakt është një opozit e bërë artificiale, fiktive, pa ideal. Thamë atëherë që do ta bëjmë Shqipërinë si gjithë Evropa, dhe kishim besimin që do bëhe Shqipëria si gjithë Evropa. Nuk u bëhe Shqipëria si gjithë Evropa, sepse ata që u caktuan për ta menaxhuar këtë opozitë, ata ishin që të gjithë komunistë dhe bashkëpunëtorë të sigurimit shtetit. Zotëri, sot nuk e asnjë parlamentar që të jetë pa kartel në shërbimin sekret shqiptar, qoftë diktaturës, qoftë sot. Do me thënë, për të mos e bërë absolute, por për ju them që 95% e tyre janë të shantazhushëm. Po mirë, po atëherë është shumë e thjeshtë, pra ne nuk do bëhem me kurrë. Tani e thjeshtë apo sepse ne s'kemi asnjë klas tjetër politike që të mos jetë e përfshirë, jo. E përlyer me jo. Partinë e Ponës dhe me sigurinë e shtetit. Ata që atëherë, ata që ishin kundërshtar të Partisë Punës, ata kanë përgjegjësi një herë pas arsyes së tyre që ikën, u larguan nga Shqipëria dhe pjesa më e madhe e tyre janë larguar që në vitin 90. Sau që në korrik të 90-s, sa u hapën kufit i këndolin jashtë shtetit dhe nuk janë kthyer më. Atëherë kush do bëjë opozitë të Shqipërisë? Do bëheshin komunistët. U emërua Sali Berisha nga Ramizalia, bashkë me ato kapardinat e bardha, e bën Shqipërinë si deshën, e shkatëruan ekonominë shqiptare, shkatëruan gjithçka që ishte ndërtuar. Do të thënë Katovica 100%. Katovica e 89-s, po patjetër që thuhet shprehimi është midis të tjerash. Thot, ne nuk do t'ja u kthejmë pronët, sepse pronët në Shqipëri do t'i gëzojmë ne, thot, Ramizalia, dhe do t'i ish pronarët, do t'i përcjellim në për gjukata, shkallë të parë, shkallë të dytë, do t'i kthejmë prapë shkallë të parë, pasaj në zyrat tjera, dhe pronët nuk do t'ja u japim. Zotin, nga eksperienca ime personale, si avokat, për ju them, kam klient që kanë 22 vjetë që sorollasin për gjukata dhe në për zyrat e hipotekave dhe të agjensive të ndryshme që sajojnë vit për vit ligje dhe vendime të këshillit ministrave vetëm që të pengojnë dhe të mos kthehet prona. Dhe pronën praktikisht u realizua 100% Katovica që pronën e shqiptarëve e kanë marrë ish komunistët dhe ata e kanë. Jo ish edhe nin se ata janë prapë në pushtet, komunistët janë. E përse ka dhe i problem, edhe këta që janë pushtet sot, mos harrojmë që fëmijët i kanë çuar në shkolla jashtë shtetit dhe ata për 4 vjetë kthehen të arsimon. Pra do thënë klasa që do vazhdoj të dheqë, janë fëmijët atyre që mbarojnë jashtë shtetit. Pa tjetër, e kanë bërë këtë klasash edhe vazhdojnë që në 25 në sotë. Pra do më thënë vazhdojnë lufta e klasave në Shqipëri. Vazhdojnë fix. Dhe që e kam ufluar, kështu, folë qatë dush, tu qatë dush. Të nëmë të klasash, se nuk u prish punë e folura. Pa, normal. Nuk u prish punë e folura. Pra ne e kemi vënë emisionit titullin shkruaj e në akull, se folë qatë dush e shkruaj qatë dush, ufshi. Një rez e djeli dhele dhe ufshi, së të veku shvesh. Exakt, exakt, është kështu si se thonë një. Pra, këtë nuk u prish punë e folura, këtë u prish punë vetëm qëfëse ka lëvizje. Pa. Po jo lëvizje kaotike dhe lëvizje si punë e qadrës, tre muaj atje dhe pastaj ktheu i ke fëtu përna. Zotri, unë jam opozitar, por nuk jam me pëdër. Sepse fatkisisht, unë nuk kam një opozit të mirë fisë në Shqipëri. Dhe në qëfë se ka, unë jam antikomunist njërë që ta dim, por jo me pëdër, se pëdër asë është antikomunisti, pëdër është gjysma e kalbër e partisë punës, gjysma e prishme. Në gjitha të unë me me që aty, tek tuk edhe ndë një njëri nga këto që u persekutuan, si kur arritit hynë të ecë të pak të bëndë. Ndoj një që e panë që mund të ecë dhe mund të avanconte, ja prejnë këmë shpejt, shumë shpejt. Me metodat e patis më më. Po, patis. Me metodat e patis më më. Me të njëtat metoda. Po, po, po. Është bëhet e njëta luft. Janë një lojtë korruptuar,
Dhe tani popullkarit, ata njerëz që marrin vesh nga jeta dhe nga politika në Shqipëri dhe që ndjekin situatën politiko-ekonomike në Shqipëri, thonë, ky i gjati, po na shkel, po na dhunon, po na merë frymën, po na varfëron, po na bënd të tëra. Po kushtë vijin në vënd të tia? Sepse dhe ata që ishin, janë gjilojnë si ky. Kanë bërë të njëtë një, janë të njëtë të hajdut, të njëtë oligark. Se kemi oligark dhe andej dhe këtej, dhe po ta argumentoj me një shumë fare fare konkret. Pse nuk mbjetë më për dhejat vite e teatri? Po, pse nuk dhe opozita të mbojë teatri? Në është e qudiqë. Ja, dhe të në thonë. Ose dhe të në thotë kryetari opozitën, zoti Lulë Zimbasha. Mure, pse iku nga qadra? U dhe në urdhë. Kush? Amerikant. Zotri, ke marrë një përgjegjësi. Do të sillë në kujtes të atë dramën kosovare epoka para gjyqit. Po. Që se ju kujtojt një sekuenc, Kadri Roshi i thot, sultan, ati pashaj që vete i thot, do të të japim këto poster, këto ofiqe, tjera, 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 dhe të bësh të ndëshosh rrungë, i thot e digjovet atë trokun e ati djali, e kalit ati djali, 18 që i thot që i kutani. A i vati të vrite i thot me urë, me bazuar në fjallët e mija. Të kuptojt, kuptojt, po kjo është një idealizm utopik. Të lutem, ju do të qojë, ju do vite pragmatismi. Do vite pragmatismi. Do të bëri pragmatista. E marvesh, pragmatist është bëra edhe është pragmatist, dere sa, si që shikojmë, e ka atrofizuar këtë opozitin e ka katandisur në një dzero me bishtë. Zotri, o rri, kryetari një force politike dhe ki të këllë që thot populli, ta drejtosh, ose e dorëheqin. Dume thënë... Sepse e këtheu vetëm u këthyën një marionet, zotri u këthyën... Po, kemi 50 vjetë që nga komandojnë ambasador të huë e pratë punë. Jo 50, kemi 73 vjetë. Filuan që me Garashanin që ishte në... Jo Garashanin se kështë ai një nga ambasador të huë. E marojmë me Lunë edhe me... Ne marojmë me Lulushin edhe pritë ku e ka fundin kjo punë. Pra ne nga komandojnë të huaj. Pra ne ju thashë që unë jam opozitar, por nuk jam me PD-n, dhe PD-ja në lanë bashkë të gjithë opozitarës italë që kishë një farë besimi. O jep dorëheqen, o dilë kryetar partijë, zotëri. O jep dorëheqen, o dilë kryetar për opozite. O jep dorëheqen, ose dilë përmbys këto oligarki. Po ti oligarki ti ke brënda, i oligarki edhe vetë. Po si du i bëhet halë i kësaj Shqipërije këtë e njëzve? A të s'ka opozitë fërë? Opozitë jemi unë e ti që bëjmë dam dam kotë. S'kemi gjanë dorëme, të të them një diçka personale. E kam dëgjuar zërin e Amerikës për herë të parë në nëndorë të vitit 1959. Po. Dhe ndjes pas të matë, thoshte, ja, prit, se do vinë ata Amerikanët, do zbarkojnë, do vinë, iku baba ime, ikim shokët e ti, po ikim neve, dhe Amerikanët erdhe në 90-ën, këtu i kemi, nuk bën asë një gjë për të dënuar komunizmi në Shqipëri, akoma nuk është dënuar holokausti komunist që është bërë këtu, na qmëndën me holokaustin kundër hebrejve dhe me të drejtë është bërë holokaust dhe janë zhdukur. Po këtu të desi, këtu të shkret njeri fare, se këtu kemi qenë në Dafina. Këtu asë një hebrej nuk u persekutu, për këtu persekutu në Shqiptarë. Dhe që akoma, dhe që nuk në janë mirë njës fatkesisht. Unë e kam fillu sot emisionin, pjesën e parë, fare me fjallët e atë zëf plumët që e keqëja në Shqiptarëve jemi ne vetë-vetëja. Po si dhinet nga këtë qërfu? Si dhinet, se për të folë përflasim konferenca shtypi për bëjmë për ditë, po problemi është si dhinet nga këtë qërfu? Dashtë zoti që të ndërhyjë përëndimi Amerikanët, jo Europianët, se ajo Anglija është që i drejtonë akoma fjetë në edhe pse bërja të Brexitin, po është ajo që i drejtonë politikë në Europianë. Pra përda zote Amerikante, po mduke si baba që të gjote zonin Amerikës. E di, po s'kam shpres tjetër, të kuptoj, s'kam... Nuk, a këtu brënda, haroj. S'ka. Këtu brënda jo. Këtu brënda nuk ka se portë. Nuk ka shanse që të filloj që të dalën ca... Jo, këtu jo. Idealistat të qëmëm dhe që të bërë. Jo, duen burra, veç një burra. Po s'ke burra. S'ka. Jo, ke burra gra këtu që u binden urdrave që u japin të tjere. Kemi dele. Popull dele. Ke një popull dele që thot, ke një klasë politike që thot, jes men ambasadorve. Si ore dele thot në thanë të huaj. Ku shanë të huajt, mërë? Mërë jeti këtu apo është i huaj? Zotë i smetë, në shpitën dhe jeti zotë shtëpije, s'ka burë në në që fjenë, vetëm që fështë të vënë pistoletet të koka. Ndryshe, pra të pjesën tënde që ke për shpinë tënde, do japësh jetë të dabrosh, ashtu si dhe unë dhe si tjetër e gjithë qytetarët.
Po këtu s'ke kush ta bëj këtë gjë. Atëherë shqiptarët, atëherë sa vjet do presim që ta dim, ta kemi të qartë. Kur mundet me lind këto një klasë? Kur të plakën fëmijët e mi të tut, mbasi ç'është do bëhet ndonjë gjë. Atë unë hyte ka një kategori njerëzish që nuk kam apliku për lotarinë amerikane. Edhe nuk kam apliku. Edhe unë kam të dhe po e deklaroj dhe këtu publikisht, sigur të më ftojnë të më dhe, hajtë se do të qojmë në Amerikë për një vizit, nuk do shkoj. Jo, unë kam qenë një tre herë në Amerikë për një vizit, por... Unë nuk vetë se jam i zhgënyër. Ja u thash, jam i zhgënyër. Jam i zhgënyër në palcë, jo i zhgënyër kështu. Po më duke të paskarë të kohë që me fillu me apliku për në kundë. Për dhe sa shpresë në kabe, për i qatë plakën fëmijët e mi, unë të me thonë kam shku për... Shpresë me këtë situatë që është jo. Nuk ka shpresë edhe për një arsye tjetër. Ne luftojmë njëri tjetëri dhe nuk unifikojmë. Ne jemi një popull që lypim, shtrim dorën, por nuk kërkojmë. Grekët kanë dy fjallë për fjallën kërkoj, dy sinonime. Thotë, zito, zitja nevo, lypi, dale dhe lypi në rrugë, thotë dhe apeto. Kur thot apeto, do thot që do të marrë, e kërkoj dhe do të marrë dhe ka marrë funë e punë, dhe bëndë pa mundë në të marrë. Dhe qeverit grek e din që po thanë apetu me këtë gjë, dhe me kërkojmë këtë, do të marrë nëse zbënë. Ne lypim, kemi të rjetë, qëtë në japë qeveria. Me këtë punin e detit, apetu në afti? Jo apetu në, e me që ma the greqisht, apetu në, e po them dhjatazun. Urdhrojnë, urdhrojnë, ata urdhrojnë. Urdhrojnë njerëzit që kemi ne këtu në politikë, njerëzit që janë të shitur të koke të këmë, dhe nësa arrinë aji hipopotami ministrisë jashtë me greke dhe i thotë Ditmir Bushatit, më po të themë Dimitri, thotë se kam më kolaj se sa Ditmir. Dheri aty arrinë ofendimi të ju. Ja ka sënë që publikisht? Publikisht në televizion e kanë parë tërë shqiptarët, nuk e themë unë. Së gjëra nga vetja. Pra, qarë pretë, edhe aji, në vëndjë të kundështonë dhe... Ja, njëse kemë për 5 pak me të Dimitri. Ishte periuda, i kam kalu klorin para 2 prillit. Edhe unë jam një nga ato që tentur reziku një jetër me i. Si që jam unë i koriku të 90-ës, i ambasadave. A, dhe shkoj në Greqi, si e kemi një smet. Jo se jam në besimtar, se jemi mi një bes, që nuk jemi rritë me besimin, por më thoshin me ndrua emën, jo, kam respekt për nane babë që ma kanë vua të emën dhe nuk shkelbi ta. Se mu e më njësme së përqenë fare, ka emën arabash, nuk është emën shqiptarë. Fridhet mi, dhjën si ja kam vua emën, po jo vetës, ja kam vua vetë. Emërin e gjenë. Më thonë, po si batë me të tjerë se së ta shqiptojnë do të ismet. Ismet më i thoshin, shko që, po jo për të trasim shkurt, po si da me të tjerë shkurt, si pra në të trasim shkurt mimi. E ku të vëdhja hudhu? Mimi e shkurtimi dhe i mitrit, i ditmirit! Po, pra, po. Mimi e shkurtimi, jo i thash, kesh i smet, shqiptojni kesh, s'ka gja, unë dhe ju kuptoj, ju faj që e shqiptojni kesh, por i smet. Atë ma pas kanë bërë dhe i mitrë, e? Po, dhe i mitrë, shkurtimi. Të njëtë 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 thoshë nuk të themi do të zace, për ja do të themi Zaharia. Më thash, e di si shpuna, dhe Zaharia, si kur të thoni, s'ka problem, sepse është në fen islame një Zekeria. Aha, Zekeria, Zekeria. Që vajt një lakra mbje mua. Edhe aty njeli, nuk në ndije më njeri, por të gjitha dokumentat e mija i kam bëjmë një zace. Vecë asaja, në mars të 99-ës, që filluan bombardimet në Serbi, në Kosovë, kam vajtur, kam debatuar me personalitetet të ndryshme që ishen fëtuar në studiot greke, ma dje kur të maroj emisionin do t'ja dhe adresën t'i shikosh në Youtube, se ke plot. Me klasit madhe. Por vetim që s'ka mundësi t'i hethë të tëra në Youtube, se duen këthyre nga vërësa... Nga vërësa duen këthyre në digitale, patjetë. Këtë mundësi se kam se janë shumë, por kam kënajsin të të informoj dhe të të them që në asë një rast nuk jam nuk kam dalë nga studio, asë që shë studio këtu, i mundur. Po një nuk kërka drejtëm në vete, ashtë pak sa e fështirë dhe e pa mundur që të mundet, vetëm për desh vetë që të mundet, si a i ditë miri që... Pra në të thire në vitër? Qeshi. Qeshi, e? Qeshi. Qeshi. Këti kocija si të të thrasë shqipë kërën, nuk i tha që, se e ka ma kolaj nga kocija të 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 të
Cëla e për shkurt për e se ditë mi e ka fështiri, e thalë i mitër, edhe kërë nga këtë sija të thashtë e kohë. Po s'ka, po duhet jesh burë që ti për shatë të punë. Do burëria jo. Do burëria jo. Nuk është kolaj të përplasësh me ta, edhe a që vëte për kur unë në shtërë, sepse je shqitur, janë të shqitur, është shqitur politika jo në smetë, mos të të vi keq, as ty është. Kur... Për besë mund keq më vjen bol, për kam një problem, se s'kam që abaj. Se që më vjen keq, më vjen keq për plasë. Jo, janë të shqitur të tërë. Nuk mund të lejohi, të lejohi deri aty sa dhe në konferencë shtypi, për balë gjithë opinionit publik, brënda dhe jashtë vëndit, të fyej Musafiri, kush je ti more? Arrin greku dhe thotë se më përmendet pjesën e detit, qofse kemi kohë ta shtjellojmë. Patjetër, po. Zotëri, në 27 tetor të vitit 2009 është një artikull i shkruar në gazetën Sot që nxjerr saktësisht të vërtetën e çështjes së detit. Askush deri në atë datë mund ta verifikoni kur të doni. Nuk e kishte thënë vërtet. Nuk e ka thënë fjalën naft, nuk është përmendur fjala naft në det. I pari që e ka trajtuar atë problem është i ftuar i jytë në këtë moment. Dhe... Dhe bëtë fjallë për miliarda fuqin naftë? Bëtë fjallë për një miliard e gjusëm ton naftë në shelfin e detit jo. Këtë gjë unë e dija nga që në 95-ën, unë isha emigrant atje, si isha asi punësuar, asi urdhruar, asi paguar nga kërkush, regjistroj një emision të një gazetari me një general grek, ish përfaqësues i Greqisë në shtabin e NATO-s, i cili intervistohet nga një gazetar superkomunist dhe pyet gazetari i thotë si spjegohet i thotë që ishte koha që ishin mbyllur ato bazat amerikane që bënte luftë pasoku. Po. I thotë si spjegohet që janë mbyllur tre baza të rëndësishme amerikane dhe mbajten vetëm ato të Sudas, në Kretë që ajo është baza e Sudas është përmes dhe unë lidhjen e afërm me gjithandej. Edhe kemi dhe avianon i thotë në Itali, kështu që kjo këtë që kanë lënë, që kanë mbrojtur me këmbëngulje në Kretë, në Prevezi, thot në Larnakat Prevezës, një bazë e parënësishme, thot, pse kanë këmbëngulur kaq shumë? E qeshi. I thot, kjo që ti e quan më të parënësishme, kjo është më e rëndësishme nga amerikanët. Pra amerikanët, thot, sepse 5 motrat, do të thënë 5 shumë komse. Po, kompanitë ndua 5 shumë komse të naftës. Kanë zbuluar, i thot, që atje flitë, ashtu, kanë zbuluar, i thot, që atje fshihen 1 miliard e gjysmë ton naftë. Unë këtë gjë dija dhe e kam videokasetë në shtëpi. Më kujtuar, sa plasi skandali detit, unë thash, dalër, që a thonë këta jo thellësi e trageteve, peshkimi e më të thash, ore, aty fshjet naftë. Dhe shkrova një artikull, i them, drejtojmë kryeministrit kohës, i them, deri ku do vi kufiri me Greqinë, zoti kryeministër? Dhe në patos, manës. Dhe ata e kërkojnë deri në shkumbinë. Dhe në shkumbinë e kërkojnë, po. Pra, vim tek marveshë të detit. Ne jemi të shqitur, si në vasën e partë, në vasën e bitë. Pse nuk në digjohet zoti Pasha, Pashaj, muslimi, navat e muslimi. Që gjeti, pse nuk flitë me onë. Që vëvorësi gojnë e muslimi. E kanë vëvorësur miliona. E blenë atë, e? Por nuk kanë gjë që s'blenë atë. Se me këta ke dy rrugë. Si s'pën blenë mu dikush mos zotë, jam në shqitje. Ja të harrove që ti thyen xhamat e dyrëve të bën vitrinë të bën po pesh të bëna pse po e di po jo se jemi të shpëtuar po jam shitë po ofroni mirë ama e se un për pak nuk shitem po ja kështu që na pra deti është shitur marrveshja që është bër është kulmi i kulmit të poshtësive dhe të tradhtisë kombëtare që të bësh bisedime tepër sekrete me grekët dhe të mos dijë njëri kurkush. Vetë flë Dimitër Bushati në Kretë 3 ditë, vjen dhe ai hipopotami i Athinës flë 3 ditë këtu dhe ne zdim dje fare se ç'është bër. Çfarë je ti, mor, kush je ti? Kush ta ka dhënë drejtën ty? Po e kishin bërë të foton në Amerikë, si kishin zgjedhur vetëm nga një dorë si për tavolinë, s'doja tjetër ishte poshtë. Ai dorë fshehen ata. Një dorë si për një dorë poshtë. Po shet timur zotri që shet interesat kombëtare. Është akuzuara me zogu për Shënaumin dhe për Vermoshin. Më lexoni kujtimet e Medifrasit se çfarë thotë se si ishte vërteta, qoftë Shënaumit, qoftë Vermoshit. Sepse ishim ditë na detyronin fuqitë më dha, ajo Anglia, ajo Londra, që ka dokumentat tona atje dhe pronat tona atje dhe kufit tan atje dhe nuk flet, po va ka dhënë huajve. I bënin presion, o do shkonte kufiri 16 km në brëndësi të tokës shqiptare deri mbi Librazhë lart, ose do linim Shënaumin. Dhe ne pranuam, thot Medifrasi,
që të linim që Naomi ishte në fundfundit një shqiptar slav që nuk na pështet punën neve, po të shpëtonim fshatra shqiptare. Pra, edhe për këtë që ishte I detyruar dhe e detyruan të tjerë Shqipërinë ta bënte këtë gjë, nuk kanë lënë gjë dhe nuk kanë lënë ditë dhe orë dhe minutë pa folur kundër zogut. Tani për këto që po bëhen sot, pse s'del njëri? Nuk duket po prishet më veshja për detin. Nuk kanë rënë dakord duke. Që s'kanë rënë dakord zotëri të ta them dhe sepse ta marrën vesh ta marrën vesh tele shikuesit tuaj. Sepse po prishet këtu. Unë e di në origjinë. Po. Unë e di në origjinë në kuptimin si filloi. Kush e nxori? Kush e denoncoi parë marrëveshjen e detit? E denoncoi Gazeta Shqiptare. Carlo Bolino. Po. Që ta dini ju zotëri. Sepse nuk janë interesat italiane. Ah, sepse në ngushtic, një ngushtic nuk janë kur, ka konvent ndërkombëtare, nuk mund të jenë tre shtete, dy. Dhe Otranto ndje që kemi ne dhe italianë, është e pa diskutushme. Normal. Në momenti që u zbulua që po hynte greku, italianë nuk dolen vetë, të mënqur janë u lumë, në zorën e vetë dhe u denoncua si marveshje. Pra nuk do zbatohet ajo marveshje. Nuk do zbatohet. Po që janë dhe interesat amerikane aty, është dhe ai mbrojtja që thua, mbështetja që ne japim Shtetet e Bashkuara të Amerikës në pikë. Po. Dhe ajo marrëveshje do bëhet nul. Do bëhet nul. Nul. Atë naftën do marrim ne apo ato apo asnjëri? Do na lënë. Ne natë asnjëri. Naftën do ta marrin ata që janë mësuar ta marrin, jo ne unë që marrim. Janë pesë motra, njëna më posti se tjetra. Ma, çu, zoj se tjetra. Bipia, Shell, Texaco, Standard Oil. Standard Oil edhe tjetër pesë janë, nëse se s'u kujtojmë gjithë, ai s'mund të di gjithë apo më shumë. Ja, kështu që nga nafta, domethënë nga deti vijnë tek kufiri toksor. Zotri, është bërë një tradhti e jashtëzakonshme, e pafalshme. Janë ngritur varrezat greke në tokë shqiptare. Duhet të dini një gjë. Në 96 kushtetutës greke thuhet, atje ku bie ushtar grek, është tokë greke. Po kështu me sa dje kanë dhe sërbët. Pra, të ka vënë varezat greke në këllëcyrë. Po mirë, si që në do të ca varë edhe në... Po, nuk e dinë ata që I kemi varezat 80 km larg Athinës, gjithë Korinthi është me vareza shqiptarësh, se gjithë fshatra që rrëfejnë Korinthin janë shqiptarë. Jo, jo vetëm Korinthin. Korinthin që ka në brëndën në Athinë, po. Ke gjithë fshatrat rreth rrotull Athinës duke filluar, është komplet periferia Athinës janë arvanit. Pa pra, kështu që në këtë vizit varezat edhe atje? Zotri, nuk janë pranuar që janë shqiptarë, si ka pranuar kërkush. Dhe u prapë do t'i këthehem asaj Londrës tuaj që ju e doni shumë dhe u digjet barku për të, po unë nuk e dua ta dëgjoj, sepse na ka të handisur kokoshi një thelë, na ka ndarë në 5 pjesë. Është ajo ndarje që ka bërë Londra dhe asaj rrimë besnike. Greqia sot që është shtetë zotri, Greqia që rrisë sot shtetë në këmë rrimë vetë me bështetin e Londrës, që ta dimë. Falë aty e falë Gjermandës, edhe Gjermandë. Jo, Gjermandë, jo, me Gjermandët, jo. Gjermandë janë ata që janë pas shprej në 1800 që këtu s'ka më asë një, dhe më nëtë vëllë vëllë shqipë. Zotëri, vajti mbreti Otto, sa vajti në Greqi dhe kërkoj që të dilë të komunikonte me popullin në gjuhën greke, sa mësoj gjuhën greke, del fritë folë me ta ata të tërë shqipë, po në tha, ku më kini si e lëta? A më kini folë, të sfrasë greqishtë. Pra, me gjitha të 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 një din, po fitusit. Jo vetë fitusit, jo, në rrasin tonë e bëjnë ata që kanë miqë, në s'kemi miqë. Pra në nesë në metën asë një mikë. Jo, jo, praktikisht jo. Që në fundë fundë dhe vazhdojmë të jemi pacien eksperimentale këtë rrave Sorosit. Po, po. Këtë rrave Sorosit, se që të zotin dhe me ba Sorosit me ne duke të me hapi inkubator. Me dzjerë Soros në legjeri. Ka një zgjidhje. Si e ka zgjidhje? Të bëjmë tire shqiptarve të dalin të apërmjusit. Thiri, e ka thonë ama, thiri, dhe të ngrihet e I gjori kokullus të përgjigjet dot. Po, e thanë parlament. E thanë parlament. Zorja Zotri, kishim knasin që të kishim për herë parë në studion e misori Shkrujë Nakull, Zotin Zache Islamit, faremderit, avokat që ishit me ne, faremderit për gjithë të informacion që në datë, e keri përfaqësu Shqipërinë në studion greke, të ashtë një përfaqësoni vetën, këtu në studion tona, po... Faremderit. Ne vazhdojmë Shkrujë Nakull. Jam vetëm, unë ju thash. E pra. Unë s'kam asë... Jo, nuk jem vetëm, janë ca, janë pak. Po, jemi të... Jemi shumë pak. Jemi të numurushëm. Numurohemi me gjishtat e një dore. Jemi të numurushëm. Falenderoj sponsorin tonë Apkom që bërë punë në realizimin e Shkrujë Nakull dhe Lajfizën që në mbështet shkëputemi
Zbashku për këtë javë, duke u thënë që do shihemi të hënën tjetër. Po në orisë të një, kaq kishte shkruar Nakun për sonte. Natën e mirë nga unë, nga Bruneja, dhe nga Zaqi, ju falenderoj. Natën e mirë, mirëpafshim. Qofshi.